SMTP është një pjesë e sistemit të dërgimit të emailave. Kjo diagrama këtu tregon në mënyrë jo shumë të hollësishme se si funksionon dërgimi i emailave. Përdoruesi përdor një email client dhe ky email client kontakton me pra është ky mail transfer agent i cili kontakton me një tjetër mail transfer agent dhe në fund me anë të një server i pop ose i map klienti tjetër ose marsi merr emailat ose mesazhet që janë dërguar. Tani serveri SMTP është kjo pikërisht më të haja, mail transfer agent. Dhe ne një të tillë do ndërtojmë. Pse na duhet një server i tillë ose pse mund të na duhet, pse mund të na shërbejë një server i tillë SMTP? Nëse duam të dërgojmë mesazhe njoftimi nga një web application, për shembull, ose për shembull për të konfirmuar adresën e kështu me radhë, zakonisht të kërkon një mail SMTP. Qëllimi kryesor për të ndërtuar këtë mail server është që të jemi në gjendje të dërgojmë emaila nga një web application ose nga një aplikacion tjetër. Tani ndërtimi i një serveri SMTP nuk është vështirësisht e thjeshtë, por që ta ndërtosh tamam është pak kërkon ca gjëra më tepër. Me qëllim që të mos merren si spam ato mesazhet që dërgohen. Dhe këto do t'i shikojmë edhe gjatë rrugës. Si udhëzues do ndjekim këto udhëzimet e instalimit që janë në këtë linkun që edhe kam postuar tek ato shared notes. Atëherë, gjëja e parë që të funksionojë një mail server është që duhet të kemi një domain për serverin dhe duhet ta kemi konfiguruar në DNS-n e domenit që ky është serveri që do përdoret për të dërguar mesazhe për këtë domain. Dhe janë këto tre rreshta konfigurimi më minimal i mundshëm i DNS-s, rekord tregon se kush mund të dërgoj mesazhe për këtë domain. Dhe sipas specifikimit këtu është mund të dërgoj vetëm serveri më X, pra mesazhe mund të dërgohen vetëm nga ky server në këtë rast. Që është me këtë IP dhe kjo minus all asnjë tjetër. Dhe kjo ka rëndësi për ato programet që kontrollojnë për spamin. Nëse një mesazh vjen nga një server që nuk lejohet në DNS, pra një server me një IP të ndryshme nga ky, dërgon një mesazh gjëja sikur vjen për këtë domain, për shembull sikur dërgohet nga për shembull info@example.org. Meqense IP-a e serverit që dërgon mesazhin është e ndryshme nga kjo IP, atëherë ky program që filtron këto mesazhe mund ta konsideroj direkt si spam ose thjesht mund edhe mos ta pranoj, ta erë direkt në kosh. Pra kjo është një mas parandaluese për spamet. Atëherë i shtojmë këto rreshta në konfigurimin DNS. Unë këtu kam konfigurimin DNS të domenit tim që e mbaj me që e kam me bind 9. Vetëm se domenin nuk e kam example.org, po e kam test.fs.al.
Vinile që vjet edhe një pikë në fund, zakonisht te konfigurimi i programit bind. Edhe këtu do ta bëj .fs.al. .fs.al. Duhet edhe të ndryshoj IP-n. IP-n e serverit. Unë kam këtë server që do përdor 64.227. I bëj save, e ruaj. Po s'ka mbaruar këtu punën sepse kjo ka një serial number, konfigurimi i bindit që duhet ndryshuar në mënyrë që konfigurimi të updatohet edhe të shpërndahet në internet. Për zakonisht këtu vjet data, ne jemi i testi 02. Dhe kjo 01 është një numër serial që në qoftë ndryshohet disa herë gjatë ditës. E ruaj përsëri. Kjo bën updatingin e konfigurimit dhe zakonisht konfigurimi DNS kërkon pak kohë që të shpërndahet, edhe 24 ore, 48 ore. Por sistemi që përdorim është pak më i shpejtë dhe mund ta bëj pak më shpejt. Shpresoj që do ta bëj më shpejt, e bën në një kohë më të shkurtër atë shpërndarjen e DNS-s. Për ta provuar nëse është konfiguruar në rregull, pra nëse konfigurimi është shpërndar, përdorim këtë programin dig. Programi dik përdoret për të bërë pyetje të servera DNS. Tani po pyesim për një rekord më X. Mund të pyesim për një rekord të XT ose një rekord A, por ne po pyesim për një rekord më X. SMTP dik test topicalo. Dhe kjo shartë që mos të nxjerrë ato mesazhet e tepërta, por vetëm të nxjerrë ato gjërat e nevojshme. Duket që akoma nuk është shpërndar konfigurimi. Ndërkohë mund të vazhdojmë me pjesët e tjera dhe e testojmë pak më vonë. Tërë, thamë që na duhet edhe një server. Unë kam instaluar një server tek 64.227.26.225. Vazhdojmë me APA-t e mëtejshme që duhem bërë në server, që është instalimi i serverit SMTP. Build a postfix container with docker scripts. Dhe unë këtë do të bëj me docker scripts, që janë disa skripte që i kam zhvilluar vetë. Fillimisht po instaloj docker scripts. Në fakt e kam instaluar më përpara, me gjitha të poj bëj këto hapat. Pastaj marr një kopje të docker scripts, të skripteve dhe e vendos në këtë direktori, opt docker scripts ds. Edhe këtë e kam bërë, sot dhe opt docker scripts ds. Bëra këtë të dhe, pastaj make install, ose thjesht vetë make. Dhe unë instaluar docker scripts. Tani duhet instaluar edhe web server proxy që shërben për të manaxhuar certifikatat SSL.
që duhen për këtë postfixin. Pra postfixi ka nevojë për disa certifikata SSL dhe këtë unë i manageroj me këtë web server proxy. DSPool proxy. Kam shkarkuar faktikisht edhe këtë. Pastaj DSInit. Është inicializuar faktikisht. Shkojmë te kjo direktoria var.dsproxy. Dhe ndërtojmë këtë kontener të proxy. Me DSMail, ndërtojmë. Tani instalojmë këtë kontenerin e postfixit. DSPool postfix. Ndërkohë në kjose keni në një pyetje, ndaloni edhe me zë, ndaloni dhe më pyesni. Mbaroj kjo. Marim skriptet e postfixit. Taj. Inicializojmë një direktori për postfixin. Vetëm se këtu më poja vë emri si pas domenit, së më për të për pik test, pik fës, pik alë. Një kjo nga kryon këtë direktorin, së më për të test, pik fës, pik alë, bënda kësaj var dësë. Tu që shkojtë e kjo direktori. O, mire kisha. Portën për L25, si që është, po ndryshoj domenin. Tani, mail domain është ajo që vendoset prapa shenjës at, shumull admin@test.fs.al, ose info@test.fs.al. Kurse domain është domaini i serverit SMTP. Pra mail domain edhe domain këtë ndryshim kam. Ky është domaini i serverit SMTP dhe ky është domaini i emailit. Forward address po vendos adresën time të Gmailit. Ani ta kuptimi ka kjo forward adres. Me qënë se kjo është një server SMTP, është projektuar vetëm të dërgoj, jo të marrë mesaje edhe të ketë shumë logari dhe të ketë përdorues të ndryshëm. Por me gjitha të disa përdorues duhet i ketë, shumë info@test.fs.al, ose admin@test.fs.al, ose www.test.fs.al, për Big Blue Button, shumë, në qëse kjo email, kjo adres e-maili duhet një programi, për shumë i duhet Big Blue Button, ose moodle@test.fs.al. Dhe në qëse dikush shkruan e-mail në këtë adres, se fundit kjo është adresa me cilën dërgojnë ato njoftimet, ose konfirmimi, dhe në qëse dikush i bën reply, për shumë, ose dërgojnë e-mail, atëre këto mesaje dërgojnë të kjo adres. Tani, prandaj kjo quhet simple SMTP server, sepse domethënë është për një qëllim të thjeshtë, është një person që e përdor, që jam unë në këtë rast ose ai që e ka ndërtuar.
dhe që menaxhon ato websajtet, dhe gjitha mesazhet që vijnë adresat e ndryshme që menaxhon ky, bëhen forward tek kjo adresë. Dhe nuk është nevoja që ne të kemi një POP ose IMAP server që të lexojë mesazhet që vijnë tek ato adresa. Dhe settings e modifikuam, tani ndërtojmë containerin, do të make dhe më pas do marrim edhe një certifikat SSL me këtë komandë. Tani kjo dëkim key, qelsat dëkim. Këto qelsat dëkim janë qelsat që përdoret nga serverat email për të nënshkruar mesazhet që dërgojnë. Në mënyrë që të mos ndryshojnë gjatë transferimit, do të jetë e sigurt që nuk janë ndryshuar gjatë transferimit në mënyrë nga të padëshirueshme ose nga ata që mund të kenë akses gjatë rrugës. Dhe edhe për të verifikuar që ky mesazh është dërguar nga ky server. Pra për të shmangur mundësinë e dërguesve false, që thotë që unë po e dërgoj nga ky server, por faktikisht nuk është dërguar ai mesazh nga ai server. Dhe këto çelsa dëkim luajnë një rol shumë të rëndësishëm për shmangjen e spameve. Sepse këtë gjë bëjnë spamerat, do të thënë që dërgojnë gjëja si kur e ka dërguar një server tjetër, një mesazh gjëja si kur e ka dërguar një server tjetër, ose dërgojnë një mesazh gjëja si kur dërgojnë nga një adresë tjetër, jo nga adresa e vet, adresa e tyre. Dhe programet që bëjnë që filtrojnë mesazhet për spame, i japin shumë mëci këtij çelësit dëkim. Nëse një mesazh nuk është i nënshkruar me çelësin dëkim, nëse është i nënshkruar mund ta verifikoj kollaj që po dërgohet nga ky server. Dhe që ky server ka të drejtë që të dërgojë mesazhe për këtë domain. Që ky server ka të drejtë të dërgojë mesazhe për këtë domain, jepi nga kjo SPF, pra që tregon se cilët servera kanë të drejtë që të dërgojnë mesazhe për këtë domain. Pra mund ta verifikoj origjinën e mesazhit edhe që autoritetin që ka të drejtë ky server që të dërgojë mesazhe për këtë domain. Nëse nuk është i nënshkruar një mesazh me çelës dëkim, atëherë ato pra programet që filtrojnë për spame i japin një mundësi të lartë që mund të jetë spam. Dhe ka shumë mundësi që mesazhet që dërgohen nga ky server të përfundojnë në kutinë e spameve. Tani për të konfiguruar këtë çelësin në dëkim, duhet që të vendosim një rekord në DNS, që është record text .txt dhe domain key, ne do të kemi test.fs.al, edhe këtu një përmbajtje që përfshin edhe Chelsea-n. Tani ku do ta gjejmë këtë Chelsea-n? Kjo është e gjatë këtu, .. sepse është e gjatë. Ku do ta gjejmë këtë Chelsea-n? Do ta marrim nga serveri postfix. Të shohim mos ka përfunduar. Po. Ka përfunduar instalimi i serverit. Tani marrim edhe këtë, duket se kam marrë automatikisht, por po bëjmë edhe një. Po, e kam marrë automatikisht, s'ishte nevojë për këtë. Atëherë shohim këtë çelësin dëkim. Çelësin dëkim ndodhet këtu tek config dëkim keys, edhe pjesa tjetër sipas domainit. Ne tash ta shohim një takim këtu. Dëso. Nga në tiki vjetra i dokumentacioni. Kam të shuar pak skriptet që kërë shkojtë rrë. Dësë dëkim ki.
docking key at domain. Pra do shtojmë një çelës at docking key at. Test.sh.al është domaini. Okej. Okay. Ajo e printoj këtë Chelsea docking edhe se çfarë do të shtojmë ne tek konfigurimi i bindit, edhe faktikisht tani e paska krijuar këtë config, docking key domain edhe main.txt. Është e njëjta gjë që është printuar këtu më lart. Po i bëj një kopje kësaj. Po para se ti bëj kopje, të shohim njëherë çka ka ndodhur me këtë. Ka mundësi që kemi bërë gabim. Digmx domain, email domain, test.fs.al dhe na tregon që serveri që përdoret për të dërguar mesazhe për këtë domain test.fs.al është smtp.test.fs.al. Le të shohim edhe nga dy testet të tjera që kishim atë. Sepse më sa duket që nga updateuar. Pra, email domain, digmx, email domain, edhe të thotë që smtp.example.org është serveri që përdoret për të marrë mesajet e këti domeni, ose për dërguar mesajet e këti domeni. Pastaj, kush është adresa e këti serveri? Adresa IP është kjo që vëmë ne, 64.227.26.225. Pastaj, kishin dhe një pes tjetër, dig.txt. Dig.txt. Dhe nga tregon këtë kufizime, do të thotë që kush mund të dërgoj email, kush server mund të dërgoj email për këtë domain. Vetëm ky server MX, që serveri MX është ky, smtp.txt. Pra vetëm nga ky mund të dërgohen mesazhe për këtë domain. Të tjerat janë spamë. Shkojmë edhe një herë tek konfigurimi i domainit. Këtu duhet të shtojmë atë për dokim, konfigurimin e dokimit. Ta marrim edhe njëherë. Sigur e kështë një pak më ndryqe, domainkey.example.org, atëre kështu vëjë bëjmë edhe aty, domainkey.fs.al, edhe një pik në fund, gjithmonë vendosat një pik në fund të këto rekordet e DNS-s në bind, në konfigurimin e programit bind. Pastaj pjesa tjetër është njësoj in text do kemi një. Okay. I bëj një save, ndryshoj edhe një serialin që ky konfigurim të bëhet propagate. Risartoj dhe nësën dhe për një kod të shkurtë nuk e di sa, po besoj brenda disa minutash, kjo mund të aktivizohet, besoj që do aktivizohet.
U bën pak lëmë shumë para mbrapa, domethënë një komandat më përpara, një komandat mbrapa, po shpresoj që s'po po më ndiqni, s'po mbasni. Pastaj pas një farkoje do ta testojmë që a është i sakt, ai domethënë a është ruajtur edhe a është bërë propagate konfigurimi që vendosëm. Pastaj po krijojmë edhe këtë një record the mark. Tani, faktikisht kjo nuk është dhe aqë domosdoshme, po beso që është mi që të bëhet edhe kjo, për të paksuar atë mundësit e spameve. Eko. Dhe ky rekordi dhe marë që vendosim ne në DNS, na lejon që të marim raporte të përjavshme. Nga këto, ISP-t kryesore, për shumë nga gmail.com e këta dion, këta që mere me shpërndarjen e e-mailëve, rreth domeni ton e-mail, do më thënë që sa përqind e ti janë konsideruar të sakta dhe sa përqind i ka klasifikuar si spame. Pra, këto mbajnë raporte dhe ne mund t'i kërkojmë këto raporte në mënyrë të përjashme, duke vendosur këtë recording the mark në konfigurimin e DNS-s. Edhe pasaj në qose shënë që në raport shumica e mesajëve klasifikohen si spam, apo gjitha mesajët klasifikohen si spam, atër shënë se ku është problemi. Ta shikojmë. Sepse, duke qënë se ne nuk jemi në mailboxin e tjetër dhe nuk e dim se si e shkon ati mesajë klasifikohen si spam apo jo. Dhe ky raport në e për një farë pamje, do më thënë që si po ecën a i domeni jon e-mail, a shpërndajnë në regullë ato mesajë apo përfundajnë në për spame. Për të kryuar këtë rekordin dhe mark, shkojmë të kjo faqa postmarkup.com. Tu jap adresën e-mail ku do në vinë raportet e përjavshme. Dhe domeni që për cilin duam raportet test. Dhe rekordi dhe mark që do të shtojmë është kë, dhe mark .test.al me një pik në fund edhe do jetë rekord të xt edhe do ketë këtë përmbajtje. Ja ta bëjmë edhe këtë. Mark test i tësë pikallë, vendosim in, vendosim të x të. Dhe vendosim në thonjë za atë rekordin. Eruaj. Ndryshojmë edhe njërë serialin. Sigur që do gjitha shkua në regull, po shikoj edhe logët e bindit.
Okej, okay, me këtë serial, është në rregull. Ky ishte i fundit. Testojmë edhe njërë atë rekordin e Chelsea do kim. Është shpërndarë kjo e Chelsea do kim, është bërë propagandë. Ani testojmë edhe rekordin e Demarkut, nuk e di duhet bërë kaq shpejt, po ndoshta po si e bër pak më vonë, edhe gjithsesi ky nuk është shumë thelbësor. Ka bërë edhe ky, shpëndar. Tani mund të quhet i instaluar serveri SMTP. Do të thënë me këto konfigurime që bëmë ne në DNS edhe me konfigurimin e postfixit që bëmë, mund të quhet i instaluar, po duhet që ta testojmë, duhet të sigurohemi që funksionon. Te një program që përdoret për testimin e emailëve është kjo Swax. Shumë ai kemi këtu. Do të instaluar brenda këtij kontejnerit. Do të instaluar brenda kontejnerit. Megjithatë ndoshta na duhet edhe jashtë, që ta testojmë edhe nga jashtë. Nëse shell, tani hyjmë brenda kontejnerit postfix që kemi instaluar në këtë. Është instaluar. Tani dërgojmë një kur instalojmë atë kontejner postfix, ajo krijon automatikisht dy adresa, info dhe admin. I krijon duke menduar që do duan. Ne më vonë mund të shtojmë edhe adresa tjera, por këto dy janë krijuar vetvetiu. Atëherë tentojmë të dërgojmë një mesazh nga adresa info tek adresa admin. Sa për test. Tipit adres rejected server configuration problem. Shkojmë edhe logs. Diçka ka hetur keq. Po instaloj edhe një herë serverin.
Ja, këtu duken të trasit të host, tani, që pashtë të shumë dhe. Një që në rrëllë, që parë si kishtë, nuk e di. Apo nësë kanë shtu në gjigabime dhe kanë shirë gabime. Fim edhe një brënda kontenit, ta provojmë edhe njërë të komandën me Swax. Pa një që kemi, se të... është instaluar kontejneri nga e para. Kopjojmë edhe një, Swax. Test, fsf.lo. Po admin e test, fsf.lo. Ok, tani thot ok, qut, tani duket që është dërguar në regull mesajji. Tani provojmë që të dërgojmë një email nga info në domenin ton të një adres në Gmail. I bloko ka edhe atë forwardin që bëri që parë e ka blokuar Gmaili, edhe këte që dërgove tani e ka blokuar. Ndoshta nuk është bërta aman propagate dheri të këto, ajo, DNS-ja, rekordi për shumë SPF, SPF, ose edhe i Chelsea dëkim, nuk është bërë propagate të aman, dhe po të aprovosh pak më vonë, ndoshta mund të funksionaj. Sepse pavarësisht se ne e testuam që këtu na kanë ardhur ato, do më thënë janë regjistruar ato, nuk e di se si funksionon të mamë kjo, ndoshta e merë direkt nga serveri lokalisht ose mund t'i bëjt propagjet pak me vones ato ose Google-i. Kjo është edhe një shëmbull se si do më thënë nuk funksionon ashtu si që duhet e-maili, pa e konfiguruar ashtu si që duhet DNS-ën. Bashkë me atë Chelsea në dëkim. Kam përshtypjen që po të aprovoj me vëndë të mund të funksionoj. Në moment Google po i blokon mesajet e mija nga domeni i. Këtë mesaj në tjere dhe këtu që zorja tje. Our system has detected an unusual rate of unsolicited mail originating from your IP address. To protect our users from spam, mails sent from your IP address has been blocked. Ka mundësi që së shbërë DNS-ja propagetit akoma, ashtë si që duhet. Tani, bëjmë një test
jashtë kontenerit. Një test në gjashëm, ka dalë nga kontenerit, exit. Kemi të tek direktoria e servit bazë, ku është instaluar kontenerit. Provojmë edhe njerë në Slack. Info at test i fësot i halë. Admin at test i fësot i halë. Në që thot, recipient address rejected, message rejected due to SPF fail. SPF fail, not authorized. Ani, ku qëndron problemi në këtë rast? Në këtë rast, problemi është sepse kjo IP-a që e këti serverit, ku është IP-a e serverit? IP-a e serverit është kjo. Pra, kjo IP e servit nuk është në listën e serverave të lejuar për të dërguar mesazhe. Edhe vetë ky, sipas konfigurimit që i kemi bërë ne, nuk pranon nga një IP e panjohur, që nuk është trusted. Pra duhet ta shtojmë këtu lista e trusted host që të kemi mundësi që të dërgojmë mesazhe nga ky server. Dhe vend slash të dy, vetëm kjo. Do të thonë jo një range të active service. Pastaj pasi bëm këtë, do t'i bëjmë edhe një update konfigurimi. Provojmë edhe një. Tani eci. Se që parë, nuk ishte lejuar të dërgoj IP nga, të dërgoj email nga ky server. Dhe në qofse ne kemi një web application në një server tjetër, për shumë, jo në këtë server, që është serveri i SMTP-s, do të bëjmë të njëjtën gjë. Shikojmë IP-n që ka, ta shtojmë të trusted host, në mënyrë që mesazhet që vijnë nga ky server të mund t'i pranoj ky server jon SMTP dhe t'i dërgoj në tutje. Edhe kjo është një mbrojtje nga spamera. Tani, dërgojmë një mesazh tek adresa test at example.org ose e domeni tonë. Tani, unë thashë që ajo admin dhe info krijojnë automatikisht, kurse test nuk është krijuar akoma, nuk është do më thënë si adres, edhe nuk mjet nga servisë në të për. Kurse jo test, se po bëhen shumë test, e test në dhe test të, po i qërë përshumë dashamir e test.fs.l. A thot, recipient address rejected, user unknown in virtual alias table. Pra, vetë serveri SMTP nuk e nje këtë userin dashamir. Nje vetëm atë admin edhe info, nuk e di edhe ndonjë gjë tjetër që është shtuar automatikisht. Atëre, që do të bëjmë, do të ashtojmë aty të klisa. E kemi këtu të virtual alias maps të config. Dësë config. Maps. Këtu shikojmë për adresat që janë shtuar automatikisht, postmaster, abuse, root, admin, info, po nuk e kemi adresën që përdorëm.
Gjitha këto bëhen forward te kjo adresa që vendosim te konfigurimi, që çdo email që vjen në secilën nga këto adresa bëhet automatikisht forward te kjo adresë. Nëse duam që ta lëm të hapur që çfarë do lloj përdoruesi të dërgohet këtu, mund ta çkomentojmë këtë rreshtin këtu dhe pavarësisht se ne nuk e kemi shtuar në listë, ajo do ta pranojë dhe do ta dërgojë te kjo. Po kjo është një opsion i mirë në përgjithësi. Dhe pasi ndryshuam këtë listën, i bëjmë edhe një update konfigurimit. Provojmë edhe njëherë mesazhin që dërguam që parë. Ok, në këtë rast ka ecur, ka funksionuar. Tani, kjo adresa checkoutverifier.port.com mund të përdoret, do më tënë, është një tip boti që me një mesazh edhe e kontrolon, ashtu si që do të kontrolon të një program për spamera edhe të jep një farë vlerësimi, do më tënë që klasifikohet si spam, ka këtë mirë, ka këtë keqe, e kështu me radhë. Dhe një shërbim tjetër që bën të njëjtën gjë, që kontrollon atë mail serverin që është i konfiguruar siç duhet ose jo, është edhe ky. Mailtester.com. Test the spaminess of your emails. Pa fillimisht na kjo na jep një adresë emaili unike. Kur ti dërgojmë ne një mesazh, ajo e di që po vjen nga kjo nga ne, domethënë, edhe do na shfaqë ato rezultatet këtu. Tere. Tu vendosim atë adresën unike që na jep. Pastaj, çka kemi tjetër në brapa? Kemi edhe server. Vend që kjo është skorë. Ka dërguar një mesazh tani. Not bad, some inboxes may still refuse you. Score 5.8 nga 10. Mesazhi që kemi dërguar. From info@test.fs.al, bounce at the visible test source. Atëre, kush e ka kontrolluar me spam asasin? X spam status? Jo, nuk është spam, do të thënë spam asasin të nuk e konsideron si status. Edhe pse ka disa kritere që përdor, docking signed, docking valid, e kështu me radhë, SPF pass, e kështu me.
receive SPF pass. Do më thënë që ky server që ka dërguar këtë mesazh ka të drejtë që të dërgojë mesazhe për këtë domain. Demand filter open demand. Dëkim signature. Pra, serveri çdo mesazh që dërgon e nënshkruan me atë çelësin dëkim. Edhe vendos te kjo header dëkim signature. Dhe serverat që e marrin këtë mesazh e kontrollojnë këtë signature. Është e saktë apo jo? You're not fully authenticated. We check if the server you are sending from is authenticated. Se marrësh, ndoshta duhet username password për të dërguar mesazhet. Serveri jonë nuk përdor username password. Nga që ka trusted host, edhe nëse mesazhi vjen nga një server me këtë IP, atëherë është i besueshëm, edhe nuk ka nevojë për username e password. SPF, your server is authorized to use info at test.fs.al. Edhe detajet e verifikimit bën atë që bëm ne, bën dig, i del kjo. Shikon që është serveri MX i lejuar të dërgoj mesazhe. Shikon kush është serveri MX, që IP e ka, nga për i vjen mesazhi dhe i krasan. E kështu me atë, po t'i shikoj me allësi, mund t'ket edhe në një vënd për përmirësim, po në përgjithësi thot që nuk konsiderohet si spam. Janë edhe disa vegla tjera që përdoret për të kontrolluar konfigurimin e serverit email. Le të shajmë ndonjërën për tyre. Status, jeshil, the mark record published, the mark record found, the NSA record published, the NSA record found. Nese. Tani kemi edhe diçka të fundit. Ne deri tani kemi përdorur test.fs.al me këtë POSIX server, me këtë SMTP server. Po në qëse duhet përdojmë një domain tjetër, a duhet ndërtojmë një server tjetër? Nuk është e nevojshme, sepse një server SMTP mund të shërbej disa domene. Dhe ne mund të shtojmë një domain të ri në të njëjtin server. Dhe ku e shtojmë këtë? E shtojmë të config virtual alias domains. Shkojmë për shembull tek config, config virtual alias domains. Dhe shtoj për shembull test1.fs.al. Ka domain i dytë, mund të shkojmë një tretë, një katër, tek kështu me radhë sipas nevojës. Tani ç'a duhet të bëjmë tjetër? Do të editojmë edhe atë listën e adresave që pranohen nga ky domain dhe të shtojmë disa për këtë domain, të shtojmë disa rekorde të reja për këtë domain. Sepse për domenin e parë na i shtoi automatikisht skripti që instaloi postfixin. Kur shtoj një domen tjetër, këto do t'i shtojm vet. Let's config virtual alias map. Atëherë i kopjoj të gjitha këto
ose edhe tjera, edhe i shkruaj një nga një. I bëj paste këtu në fund edhe ndryshoj domenin test.fs.al e kështu me radhë. Dhe pasi u bën këto ndryshime, këto janë aktivizuar akoma, që të aktivizojnë këto ndryshime në konfigurim, do të bëjmë këtë ds inject update.sh ose këto dy komandat e tjera. Po kjo, këtë skripti update.sh i përfshin këta update. Pasi bëm update containeri, këto konfigurimet e serverit postfix, ose smtp, në ngellet që të bëjmë edhe konfigurimet e duhura në serverin DNS. Gjenerojmë edhe një qelës për këto domenin e ri, një qelës dëkim ki add, kemi test.fs.al. Edhe ky është rekordi që do ta vendosim në serverin DNS. Kemi edhe tek postmark.app.com edhe gjenerojmë një rekord themark për domenin e ri. Dhe pastaj shkojmë tek serveri DNS dhe vendosim këto gjëra. Domethënë vendosim kush do jetë serveri me X për domenin e ri. Ajo domeni i parë që ishte këtu më lart ishte .org, ky është .com, domethënë është domen tjetër. Dhe këtu vendosim të njëjtën adresë. Domethënë pavarësisht se kjo është .com, ajo është për .org, vendosim të njëjtën adresë i serverit më pashëm, sepse është i njëjti server që i shërben të dyja domenet. Dhe vendosim rekordin spf, pastaj dëkim, dëmark. Po bëj një shembull vetëm me këtë. Në prapë tek serveri DNS. Ja, ku jemi këtu? Të dë bind 9, një të bind 9, lësë. Zonë. Dhe si që shtuam këtë rekordin të këtë poshtë, të një tjetër. Me domenin e ri. Vetëm se këtë nuk e ndryshoj, sepse është i njëti server me të njëtën IP. Me të njëtën IP, që shërben të njëtin. Pastaj testojmë rekordet DNS. Në kështu nëra. Pastaj, këtë serverin SMTP mund ta përdorim edhe për të dërguar mesazhe nga CronJobs. CronJobs përdor atë SendMail. Po, ne mund të përdorim këtë SMTP. A prita kemi këtë SMTP? Shkojmë tek serveri i ri që po ndërtojmë. Simple SMTP, në më tënë që nuk i dërgon vetë, nuk ka vetë postfix kjo serveri këtu, po në përmjet i dërgon mesajës në përmjet një serveri tjetër, SMTP. Pastaj, editojmë këtë SMTP.conf. I që di gjitha këto. Këtoj reshtat e konfigurimin e ri si pas në këto 3-4 reshtat këtu. Test.fs.al Vizaj domain test.fs.al
Dar start të lësë, po. Tjetër. E provojmë me SendMail. Pra, SendMail-it i dërgojmë me Echo këtë rreshtin test. Edhe duke se është dërguar, duke se është dërguar në rregull. Nëse do na funksiononte ai forwardi tek Gmail, mund ta shikoni, do të thotë që do na kishte ardhur një Gmail. Një mesazh me këtë përmbajtjen test. E pasaj për të dërguar programe nga një aplikacion web, nga një aplikacion i posaçëm, ka konfigurime të posaçme çdo aplikacion. Për shembull, Moodle i ka një ndërfaqe web që është tek site administration, server, email, outgoing email dhe aty pastaj vendos servisin MTP, porta e kështu me radhë. Ose mund të konfigurohet Moodle edhe nga me command line, duke vendosur konfigurimet me këtë programin mush.